Për mësuar më shumë mbi 10-orin e pavarësisë në Kosovë, do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me Prishtinën, me korrespondentin e Euronews Kosovë, Gjoci. Kosovë, të përshëndes, cilat janë aktivitetet që janë ndërmarrë në Kosovë në këtë ditë e rëndësishme, në 15-vjetorin e pavarësisë? Po, Ilir, ndoshta kisha dashur të filloj me një aktivitet që është duke ndodhur aktualisht tani këtu mbrapa meje në sheshin Skënderbeu. Pra është një fest e dytë, do të thoja, ku rinia e Partisë Demokratike dhe një pjesë e kësaj partie përfshi edhe ish bashkëpartiakun e Zotit Thashi Fatmir Limaj, deri tani kryetari nisme socialdemokrate, për që kove të fundit ka zërë se është afruar përsëri me ish partinë e ti, po organizojnë, po them, një fest e dytë, për faktin që ata janë jo të kënaqur me atë çfarë ka ndodhur deri me tani me festën, edhe për shkak të asaj që në asnjërin nga fjalimet që paten as presidentja, as kryeministri, as të tjerët nuk përmenden njerëzit që me të vërtet shpallën pavarësinë e Kosovës. Në këtë rast bëhet fjalë për ish kryeministin Zotin Thaçi, ish kreun e parlamentit Zotin Jakub Krasniqi dhe ish presidentin Fatmir Sejdiu, edhe pse ky i fundit ishte i pranishëm në disa nga organizimet që kishte organizuar qeveria dhe shteti i Kosovës. Ata kanë lëshuar në një monitor të madh komplet seancën e 17 shkurtit 2008 me çrast në një varforme, po e rishpallin përsëri pavarësinë e Kosovës me ata njerëz që tashmë nuk janë këtu për ndodhen në Hagë dhe po ballafaqohen me drejtësinë ndërkombëtare. Ndërkohë, përsa i përket aktiviteteve që nga mëngjesi ka filluar pra kjo ditë për të shënuar 15 vjetori i pavarësisë e Kosovës me ngritjen e flamurit, seancat sëmle... Po, ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me korespondentin e Euronews Kosovë, Gjoci, me sa duket kemi një ndërprerje. Po, më dëgjonë sërish Kosovë? Po, unë ju dëgjoj. Po? Po, mund të vazhdojmë? Po, atëre, përveç këtyre, pra ishte ceremonia, mund të them, përmbyllëse e paradites, ishte dhe parakalimi i ushtrisë së Kosovës dhe forcave policore në praninë të gjithë liderëve shtetëror, mysafirëve që kishin ardhur nga Shqipëria dhe vende tjera, po ashtu edhe korin diplomatik ndërkombëtar që janë në Kosovë. Ndërkohë, tash për pak pritet vazhdoje me aktivitete tjera, ku do të ketë ndezje që i rinë para teatrit kombëtar në nder të fëmijëve të vrarë gjatë luftës. Ndërkohë, gjatë pasdites së vonshme, do të jenë edhe pritjet shtetërore dhe pashtu koncerti i organizuar nga televizioni publik dhe qeveria e Kosovës për nder të kësaj feste, ndërkohë që do të jenë edhe disa aktivitete tjera të organizuara nga Komuna e Prishtinës, përfshi edhe koncerti me bendin e famshëm nga Britania Madhe Morçiba dhe disa aktivitete tjera, duke përfshi, po them, edhe festa dhe organizime që janë bërë dhe nga vetë qytetarët, nga lokalet e ndryshme këtu në kryeqytet, por edhe vende tjera. Po, Kosovë. Ndërkohë kemi ndjekur fjalimet e presidentes Osmani, kryeministrit Kurti, por gjithashtu edhe presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj. Ndërkohë, cilat kanë qenë deklaratat e politikës në Kosovë? Si e ka gjetur Kosovën ky 15 vjetor i pavarësisë sipas tyre? Po, Ilir, në vërtet, në përgjithësi vlerësohen përparimet që ka bua Kosova për gjatë tyre 15 vjetëve, me gjithë sfidat dhe problemet që i ka pas. Ka, dhe me thonë, janë vlerësuar, po thëmë, arritjet që mund të konsiderohen që janë arritur duke fillu që nga forcimi demokracisë, konsiderimi dhe konsolidimi institucioneve demokratike, funksionale. Tashme, Kosova ka ushtri, ka polici, domethënë, po them, ato bazat e shtetit deri diku janë vlerësuar nga të gjithë, pastaj antarësimin e një pjesë të madhe, po them, jo shumë, por një pjesë të madhe të organizatave ndërkombëtare, të përfshi këtu edhe jo vetëm politike, por edhe sportive, kulturore, njohjet po ashtu, edhe pse kur vinë të çështja e njohjes dhe politikës së jashtme normalisht ka kritika, marr parasysh se 2 vite e fundit Kosova nuk ka marr asnjë njohje të re. Ndërkohë që si sfidë ndoshta më e madhe që është parë për kosovaret dhe Kosovën pas këtij 15 vjetori, në përgjithësi shihet ajo çfarë do të ndodhë me dialogun. Një pjesë e madhe e shohin si një sfidë jo të lehtë kalueshme, për faktin që përveç faktit që mund të mos ketë marrëveshje fare, po ashtu ekziston edhe një lloj frike se kjo marrëveshje mund të jetë
e dëmshme për Kosovën dhe duhet bëj kompromiset e mëdha që ka normalisht do të dëmton të shtetin e Kosovës. Tu sigurisht që pak më shumë është fokusit tek çështja e asociacionit të komuna me shumicë serbe, për cilën normalisht ka kërkesa të vazhdueshme dhe presion goxhat madh ndërkombëtar që të themelohet, ndërkohë që e qëndrimi, po themi Zotit Kurti, por edhe i Kosovarën në përgjithësi është kundër kësaj. Si që dim, Kurti tashme ka vendosur disa kushte për cilat ende nuk e dim se sa të pranueshme do t'jen për komunitetin këmëtar, po kjo mbetet të shihet. Po, Kosovë do e do t'pyesja gjithashtu edhe shkurtimisht nëbi mesajin që ka përcjell në këtë 15 vjetorë të pavarësis monumenti i Newborn. Po, Ilir, ta dhëm drejten, kemi pas qëndrime dhe ndryshme, por ajo që farë mund them është, mirë prit. Duke u ndërlidh nga ajo që farë thash edhe me herë, duke pas parashysh paka shumë një qëndrim në përgjithësi kundër asociacionit, mesazhi kryesor që jep Newborni e që është tamam duke kundërshtuar thelimin e asociacionit të komuna me shumicë serbe, normalisht se qytetarët kanë mirë pritur mirë, por po ashtu është mirë pritur edhe fakti që në gjithë këtë është përfshirë edhe ajo që farë po ndodhë në Ukrainë. Pra, duke pas parasysh edhe ngjyrat, po deri diku edhe mesazhi lidhet edhe me atë çfarë po ndodh në Ukrainë, pra tentimi i Rusisë për ta thyer një shtet, për ta thyer një republikë ekzistuese, ndërsa tek po them ai mesazhi kryesor që lidhet me Kosovën është normalisht kundërshtimi i asociacionit për çka kosovarët kanë frikë se mund ta thyer Republikën e Kosovës, mund ta cuptojë dhe kjo është pak a shumë ato dy po them pikat kryesore të mesazhit të Newborn. Po, Kosovë të falenderoj, të uroj gjithashtu 15 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Do të kemi mundësi që të lidhemi sërish.